Mirëmëngjes, sy më sy. PS-ja fle 47 muaj dhe rri një muaj zgjuar, thot Tafili, si duket e ka reagim ndaj vizitave të mia të natës nëpër shtabet tona elektorale në njësitë e Tiranës, Tafil. Me siguri e ngatërron me Euroatlantikët, PS-ja është vetëm zgjuar, që ta dish ti. Edhe jam unë dëshmitar që zgjohem përpara teje dhe fle mbas teje, se këtë detyrë kam, që të zgjohem para të gjithëve dhe të fle mbas të gjithëve. Momentin që nuk do bëj këtë, do duhet që t'ia liroj vendin dikujt tjetër. Kuptove? Kështu që vetëm për PS-n, për të zgjuar edhe për të punuar dhe shikoj si janë shtabet elektorale. Se kështu kur i shikon gjërat nga larg ose kur i shikon përmes tejqyrave të atyre përfaqësuesve të kënetave politike, mediatike nëpër ato sallonet e mbrëmjes, duket si mister, po s'ka asnjë mister. Janë gra, burra, vajza, djem të të gjitha moshave që janë në punë për Partinë Socialiste. Janë në punë vullnetar për Partinë Socialiste, se askush nuk i detyron që të rrinë dhe ta gdhinë nëpër shtabet elektorale. Kuptove? A mendon se fitorja do të duhet për vete apo të duhet për Shqipërinë në 11 maj? Nuk e kuptoj ç'do me thënë fitorja do të duhet për vete. Natyrisht që kur dikush është në një ndeshje, në një garë, në një betejë, fitorja është edhe për vete, sepse e gjithë vetja është aty për fitoren. Por fitorja i duhet Shqipërisë në 11 maj. I duhet Shqipërisë më shumë se të gjitha partive. I duhet Shqipërisë më shumë se çdo individi, sepse në 11 maj është një votë gjeopolitike. Besoj që e shikon, e shikoni se në çfarë situate komplekse është Europa dhe në çfarë situate është bota dhe futja jonë në Bashkimin Evropian, bashkimi me atë familje të madhe është një çështje ekzistenciale. Nuk mund të rrim veç, nuk mund të rrim jashtë, nuk mund të jemi delja që e ha ujku. Duhet të futemi aty. Aty e kemi vendin, aty kanë dashur ta shohin Shqipërinë të parët tanë. Në kohën e Skënderbeut nuk kishte Bashkim Evropian, po Europë kishte. Dhe Skënderbeu i vuri gjoksin dhe mbrojti Europën. Në kohën e Rilindasve nuk kishte Bashkim Evropian, po Europë kishte ama. Dhe Naim Frashëri tha, dielli ynë lind andej nga perëndon. Në kohën e luftës nacional çlirimtare nuk kishte Bashkim Evropian, po Europë kishte. Dhe ata që ishin idealist, qofshin majtas e qofshin djathtas, donin një vend që të ishte bashkë me popuj të tjerë i lirë dhe po kështu edhe me shëmbjen e regjimit komunist, prapë Europa ishte në majë të gjuhës të të gjithëve, doli nga gjoksi, doli nga kraharori, doli nga zemra, fjala Europë. Por sot, kjo është ekzistenciale. Prandaj, kush ka të drejtën të votojë në 11 maj, duhet të votojë për Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Një orë më parë. Ka shumë arsye për ta bërë këtë dhe ka arsye patriotike, ka dhe arsye personale. Ja dhe gony. G O N N Y, Goni domethënë. Çfarë na duhet pasaporta europiane, bëj Shqipërinë si Europa dhe Evropa të kërkon vetë. Ti s'ke ujë akoma, ti s'ke drita, ti s'ke rrugë, ti s'ke ilaçe, ti s'ke zjarrfikëse, disa shumë gjëra s'ke ti. Jemi populli më servil dhe më frikacak që ka njohur njerëzimi, mjafton të shohësh komente dhe kupton gjithçka. Jepi drejtim, se ne brohorasim, do zihemi njëri tjetrin veç ju të jeni mirë. Nuk ke kuptuar asgjë Goni, më vjen shumë keq për ty. Ky popull nuk gabon. Dhe ky popull të jep ujë në bisht lugës. Dhe këtij populli i merr të keqen çdo individ që e përflet. Apo që flet në emër të tij pa pas asnjë mandat prej tij. Tani s'kemi ujë thua ti. A thua vallë? E vërtetë është, s'kemi pasur, kemi pasur vetëm 4 zona urbane me ujë 24 orë kur ne morëm detyrën. Dhe nuk ka pasur ujë 24 orë Shqipëria kurrë asnjëherë. Sot janë 43 zona urbane me ujë 24 orë dhe 98 rurale. Dhe janë 11 kantiere në punë për të shtuar edhe 11 zona tjera, pra për të bërë faktikisht 54 zona urbane. Dhe mungojnë pastaj shumë pak, shumë shumë pak ndërkohë që gjithë pjesa e banuar dhe e populluar e Shqipërisë do të ketë 24 orë ujë totalisht, siç ka sot pjesa më e madhe, kuptove? Nuk kemi drita ne, a thu, unë them që je gabim shumë, po je, je gabim fare, mbase ke hik në kohën kur ishte me gjenerator Shqipëria, kur ne morëm detyrën që ishin gjeneratorët në çdo hap, kur dilje në Tiranë, e lëre më nëpër qytete, ku humbje në ndonjë gropë rrugës, po të ktheheshe natën për në shtëpi. Po sot është ndryshe, më vjen keq. Ça nuk kemi tjetër sipas teje? Nuk kemi ilaçe. Si s'kemi ilaçe? Po shikoja shifrat e 2024-ës, 210.000 pensionistë janë rimbursuar 100% për ilaçet. Dhe jo vetëm kemi ilaçe, po i kemi mesatarisht 30% më të lira se sa kur ne morëm detyrën, që ta dish ti. Megjithëse shumë gjëra janë shtrenjtuar, mesatarisht i kemi 30% më të lira ilaçet. Kuptove, Goni? Ndërsa për sa i përket u për sa i përket bukës, pastaj aty ndahemi fare bashkë dhe nuk kemi çfarë flasim më. Ë Boj shkollë europiane në vendit tënd, thotë Arlindi, s'ka pse largohet nga trualli dhe gjuha mëmë. Arlind, jetojmë në një botë të re, Arlind, nuk jemi në bunkerin e Enver Hoxhës. Jetojmë në një botë të re, jetojmë në Europë. Dhe duhet jemi dhe do të jemi pjesë e Europës. Me hyrjen në Bashkimin Europian, Ne bëhemi qytetarë të një Shqipërie që është e madhe sa Bashkimi Europian. Dhe Bashkimi Europian bëhet i vogël sa Shqipëria, në kuptimin që ne jo vetëm lëvizim lirisht, po dhe ndalojmë ku të duam, sepse sot për sot lëvizim pa viza, po ama nuk ndalojmë dot ku të duam. Sot për sot lëvizim pa viza, po kur zbresim në një aeroport të Bashkimit Europian apo kur shkojmë në një pikë doganore në port ose tokësore, na thonë dilni çik, hape pak krahun, futun çik ke ai korridori tjetër aty, edhe del ai polici që të sheh pashaportën kështu, e vë nga drita se mos është fallco, edhe fillon pyetjet, ku po shkon, Kush të ka ftuar? Ke rezervim për hotel? Sa lek ke me vete? Po sa do rrish? Po kur do ikësh? Domethënë ti, ti s'ke hy akoma? Ai thotë, po kur do ikësh? Dhe kush do të rri? Kërkon azil. Ose rri si ilegal. Në pritje që të marrë letrat. Edhe punon në të zezë. Ndërsa, kur prindërit duan të çojnë fëmijët e tyre student, ata Janë studentë huaj me kuota të veçanta që duhet futen aty brenda kuotave dhe me tarifa të tjera, më të shtrenjta. Me pasaportën europiane, fëmijët shkojnë, studiojnë si student europian, njësoj. Ti shkon atje dhe je qytetar europian. Emigrantët që janë në Greqi, që s'kanë marrë akoma letrat për arsyet që i dimë, me pasaportën europiane bëhen njësoj, fiks, pa asnjë dallim si grekët atje dhe nuk i duhet fare pasaporta greke. Ju mjafton pasaporta europiane e Shqipërisë, se është njësoj, ka të njëjtën vlerë në të gjitha aspektet. Ka të njëjtën vlerë përpara ligjit, ka të njëjtën vlerë përpara shërbimeve, ka të njëjtën vlerë përpara sigurimeve, ka të njëjtën vlerë ku shkon për të marrë një këshillë te mjeku apo për t'u kuruar në spital, të njëjtën vlerë. Të duhet apo s'të duhet? Si thua? Na duhet apo s'na duhet pasaporta europiane? Dhe përtej kësaj i duhet Shqipërisë pasaporta europiane. I duhet Shqipërisë pasaporta europiane se në momentin që futen në Bashkimin Evropian kemi dhe një buxhet ekstra nga Bashkimi Evropian. Në gjithë këto vite, në total, kemi marrë nga Bashkimi Evropian një mbështetje 1 miliard, diçka më shumë se 1 miliard. Me futjen në Bashkimin Evropian është viti më shumë se 1 miliard, çdo vit. Kemi marrë më pak se 200 milion euro mbështetje për bujqësinë nga Bashkimi Evropian gjithë këto vite. 300 milion euro në vit merr kur futesh në Bashkimin Evropian. Dhe kështu me radhë, dhe kështu me radhë, dhe kështu me radhë. Prandaj mos të diskutojmë gjëra që nuk kanë nevojë fare për diskutim. Duhet të hyjmë në Bashkimin Evropian dhe duhet të hyjmë tani që është krijuar kjo mundësi. Është një mundësi që nuk e kemi pasur asnjëherë kaq reale, konkrete, aktuale. Dhe për sa i përket vonesës, se flitet shumë vonesa, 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 vonesa. Vazhdo ja, urdhëro, urdhëro, adhurimi, adhurim Ferrari, patjetër. Mirë që se ka vënë adhurim Lamborghini. Vazhdo gënje popullin me propagandat e tua neokomuniste. As nuk e di fare adhurimi se ça është neokomunizmi, po thotë ky është kryetari i Partisë Socialiste, Partia Socialiste është Partia Komuniste dhe ky është neokomunist. E marrë adhurim. Se për 4 ose 5 vjet Shqipëria e famshme. Shqipërisë i merr të keqen adhurim. Dakord se je shqiptar. Shqipërinë paktën lëre mënjanë. Shqipërinë Laj gojën kur ta përmendësh. Dakord adhurim, pastaj për mua thuaj çfarë duash, s'ka problem. Mund të hyj në EU, po ti kot gënjen njerëzit e thjeshtë, se dim që kjo s'do ndodhë, as për 20 vite. Se lëre mos të flas për këta servilat që i ke nëpër komente, që as vetë kurrë s'të besojnë, po shpirti i patronazhistit nuk i lë të qetë, patronazhistët janë shumë të qetë, patronazhistët punojnë dhe shikoj si punojnë, deri pas mesnate. E din shumë mirë se për çfarë punojnë, edhe në 11 maj do do ta tregojnë edhe ty se për çfarë punojnë. Por, meqë ishim tek vonesa, ja, je shkëputur nga realiteti, zoti kryeministër. Njerëzit kanë ende nevojë për ujë dhe për bukë. Festimi. Edhe një herë. E dini ju kur i ka filluar negociatat për t'u anëtarësuar në Bashkimin Evropian Serbia në 2014. Sot është mbrapa nesh. Ne ishim atëherë uhu, brima e fundit, vrima e fundit e kavallit. As nuk na llogariste njeri fare. Hiç, hiç, hiç. Na shifnin edhe thoshin flasim. Në 2014, sot është mbrapa nesh. Mali i Zi, me cilin sot jemi krah për krah dhe jemi dy kandidatët frontrunner që i quan Bashkimi Evropian, domethënë pararojë, dhe që duan patjetër të na fusin në Bashkimin Evropian tani. Pra duan të mbyllen negociatat në 2027. E dini kur i ka filluar negociatat Mali i Zi? Në 2012. Po Maqedonia e Veriut, e dini kur është bërë kandidate për Bashkimin Evropian? 10 vjet përpara nesh, në 2005. Akoma sot. Nuk ka filluar negociatat. Ka ndruar dhe emrin dhe prapë s'ka filluar. Ne, kur i kemi filluar negociatat? Zyrtarisht, kur jemi ulur ne në tryezë me Bashkimin Evropian? Vjet. Pse? Sepse na penguan 3 vjet me radhë. 3 vjet me radhë na pengoi jo një vend, jo një vend tjetër që mos bëjmë emra, dhe u ulëm në tryezë. Vjet. Pra Mali i Zi në 2012, ne vjet. Dhe na është dhënë drita jeshile për t'i mbyllur negociatat brenda 2027. Do të jetë rekordi i rekordeve. Jo thjesht sepse ne kemi bërë punën tonë, detyrën tonë, se nuk të vlerëson kot Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian politikisht nuk bën asnjë nder. Mund të të bëjë qeder. Ti mund të jesh në rregull me detyrat që të ka thënë komisioni, komisioni thot këta janë në rregull, del njëri thot jo se shiko se kemi një hall. E pat, edhe vjet halli që kishin me fqinjët, janë anëtarë të Bashkimit Evropian. Por ama që të thot lëre mbylli sytë se hajde se kanë bërë mirë të gjë, po ti ndihmojmë të ecim përpara se bën kurrë. Sepse të futesh në Bashkimin Evropian do të thotë të kesh bërë një shtet me institucione që funksionojnë. Dhe këtë nuk mund ta diskutojmë ne këtu, kur Bashkimi Evropian thotë po e ke bërë. Kështu që në atë rrugë jemi, atë po bëjmë. Prandaj nuk bëj fjalë fare, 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 0, 0, 0, 0, deri 10 vjet përpara, se ne s'kishim shtet. Ne kishim një rrumpallë. Dakord? Edhe këta që thonë ujë e dritat, me siguri ju kanë ngelur ora atje, ose pastaj janë nën efektin e zhurmës dhe të ujit të kënetës, pinë ujë kënete. Që ose pinë ujë kënete, s'kemi ça i bëjmë. Mozaiku është gjëja e fundit që çon njeriu në mendje në këto ditë të vështira dhe ka fjalën për mozaikun e Tiranës. Po mirë mos e çoti në mendje s'ka problem, po Tirana mos harro që është destinacion turistik. Dhe njerëzit që vijnë janë miliona. Miliona. Dhe me që ra fjala, vitin e kaluar patëm 12 milion turist, 12 milion turist në Shqipëri. Dhe në janar shkurt këtij viti kemi 20% më shumë se janar shkurt vitit kaluar, kështu që ata e duan edhe kulturën shqiptare, ata i duan edhe muzet, 10 muze kemi bërë në këto vite, 10. Dakord? Edhe 10 teatro kemi rindërtuar apo bërë komplet nga e para, siç është Art Turbina në Tiranë, ndërkohë po ndërtojmë dhe teatrin e madh kombëtar. Tani i duan fëmijët, i duan të rinjt, i duan artdashësit, nuk i do ti, dakord, s'je fare i detyruar që t'i duash. Në 2030 do hyjmë në Europë, thotë Edmondi, po ty të mbaron mandati në 2029, po nuk ka rëndësi se kur mbaron mandati mua, rëndësi ka të mbyllim negociatat në 2027. Ky është qëllimi. Në 2027 do të mbyllim negociatat. Dhe në 11 maj të gjithë do të fokusohen tek negociatat, jo tek partitë. Në 11 maj vota është për të mos pasur asnjë ditë të humbur me negociatat. Që do thotë 1000 vetë që janë sot, tani që flasim, unë flas me ju këtu sy më sy, se unë kam detyrën të komunikoj me ju, t'ju shpjegoj, t'ju jap llogari, të shkëmbej opinione, të debatoj me ju, ndërkohë që 1000 vetë në zyrat e shtetit shqiptar punojnë për negociatat. Janë 40 skuadra që punojnë për negociatat. Në të gjithë rrafshin e punëve të shtetit, në të gjithë sektorët. Dhe ata duhet të garantojnë që negociatat mbyllen në 2027 dhe ne do të bëjmë të gjitha detyrat e shtëpisë, si qeveri, si parlament, si institucione të pavarura, si pushtet gjyqësor, që ne të mbyllim negociatat në 2027. Momentin kur mbyllen negociatat në 2027, pastaj komisioni i dorëzon 27 vendeve anëtare raportin që Shqipëria i mbylli negociatat, për ne është një shtet i ri i BE-s. Dhe kjo shkon në 27 parlamente që do ngrenë dorën dhe thonë pranojmë Shqipërinë. Një emocion i jashtëzakonshëm. Sepse do t'ju hyjmë shpi më shpi më shpi dhe do na ngrihen në këmbë me duartrokitje do na mirëpresin të hyjmë brenda në atë familje. A e kupton ti tani se për çfarë flasim? Flasim për historinë këtu sot. Nuk flasim sot për e lagu, nuk e lagu, apo sa bëjnë 7 e 7. Këtu flasim për historinë. Dhe historinë sot në 11 maj çdo shqiptar mund të jap një dorë që ta shkruajmë së bashku, duke thënë vazhdon puna. Partia Socialiste është thjesht forca e duhur në vendin e duhur në kohën e duhur. Siç ishte Partia Demokratike në 91 92-shin, unë s'e kam votuar, por ama ishte forca e duhur në vendin në kohën e duhur. Kështu që për të mbyllur historinë e një sistemi dhe për të hapur historinë e re të Shqipërisë me votën e shqiptarëve. Pastaj, si e katandisi, e katandisi ashtu siç e kisha parashikuar unë, që kur hyra dhe ndenja 40 minutave, 40 minuta jetë kam unë në Partinë Demokratike, të sapo formuar, ku drejtonte mbledhjen i ndjeri nga Gramoz Pashko dhe iu dhashë lamtumirën atyre dhe është një farë Aleksandër Meksi që e përshëndes, kam respekt për të që e di mirë historinë, se ka qenë aty. Më vuri dhe këmbën te dera, mos dil tha. Po mos dal. Rrije aty. Kështu që siç u bë me TikTok. Çfarë ndodhi me TikTok? Kur ne bëmë këshillimin e gjerë me 65.000 prindër dhe mësues, 95% e tyre thanë të mbyllet. Tani, patjetër që 95% e prindër mësuesve nuk janë socialistë, larg qoftë. Janë shumë më pak. Dhe një pjesë e mirë e tyre nuk votojnë për ne. Një pjesë e tyre janë akoma nën efektin e kënetës, por ama kur erdhi puna te fëmijët, as nuk pyetën fare që Edi Rama po thotë të mbyllim TikTokun, jo, s'kemi për ta mbyllur TikTokun, meqë e thotë Edi Rama. Po thanë të mbyllet. Sepse fëmijët i vunë përpara politikës, interesin e fëmijëve e vunë përpara tifozllëkut partiak. Ky është 11 maj. Fiks, ky është 11 maj. Interesi i Shqipërisë është përpara tifozllëkut partiak. Nuk ka pikë rëndësie e do s'e do Edi Ramën, pëlqen s'pëlqen Edi Rama, Edi Rama është tashti në këtë moment këtu dhe unë dhe Partia Socialiste ta garantojmë që mbyllim negociatat dhe hyjmë në Bashkimin Evropian për të gjitha llojet e niveleve që kemi arritur të kemi në raportin me Europën. Që nga nivelet shtetërore, tek nivelet qeveritare, tek nivelet institucionale, tek nivelet personale. Personale. Nuk ka pasur asnjë udhëheqës Shqipëria që udhëheqësit e tjerë të Europës t'i ketë në celularin e vet. Nuk ka pasur. Po kjo është një histori për libra, nuk është një histori për t'u treguar për sa kohë unë jam në detyrë, dhe nëse ndonjëherë do ta tregoj, atëherë do ta tregoj. Por nuk ka rëndësi. Pra, pse e them këtë? Sepse nuk duhet të kemi asnjë luhatje tani. Dhe këtu nuk është çështja që a do fitojë Partia Socialiste aritmetikisht. Aritmetikisht. Pra, do marrë Partia Socialiste 71 deputet. Partia Socialiste nuk diskutohet. Çështja është Partia Socialiste të marrë një mandat të fortë që mos ketë më asnjë luhatje procesi dhe mos i dali njeri përpara negociatave, mos i dali njeri përpara bashkimit me Europën. Pastaj, s'jam unë në 2029-ën, do mbaron mandati im 2029-ën, kam, kemi kry punë ne, kemi kry punë. Pak a shumë ratifikimi merr një dyvjeçar, unë besoj që do bëhet dhe më shpejt këtë herë, për shkaqet që dihen, por kemi kry punë ne, dhe a jam unë që shkoj atje dhe ulem për herë të parë tek ajo Albania, apo është dikush tjetër, kjo nuk ka pikë rëndësie, unë jam ama do ta vë atë Albanian atje. Do ta vë aty, edhe do ta marr për dore kush të jetë. Ça do që të jetë ai që do jetë, unë besoj që do jetë socialist. Mund të jetë socialiste. Por, marr për dore, i them ulu tani, edhe vazhdoni ju gjenerata e. TikToku drejtoni Shqipërinë, se do ta kemi vënë dhe TikTokun në vijë, do ta vëmë shumë më shpejt TikTokun në vijë bashkë me kompaninë, se po punojmë me kompaninë. Lëre Lulin të flej gjumë. Po shih administratën në Elbasan, si i kanë kthyer zyrat në privat. Luli është zgjuar një, sa për dijeni. Nuk po fle, mos i bini qafë kot Lulit. Luli është zgjuar, është aktiv, bën xhiro me makinë, i kam thënë ndalo të marrësh dhe ndonjë pasagjer, mos u rrotullo vetëm duke dëgju muzikë, më prezantoi dhe me Unik Katilin, sot besoj që do ta përshnes me Hysenin, kështu që jemi në rregull me Lulin, çfarë problemi keni ju me Lulin? Mos e fusni Lulin këtë mes tash. Lulin lëreni se nuk ka dhe faj. Nuk ka dhe faj, bufi po i ha demokratët rrugëve, Luli do me i bë Euroatlantik, e ka të vështirë për lëreni, mos e ngacmoni tash. Edhe ti pasqyrove që s'je njeri i mirë që na mbylle TikTokun kot së koti dhe do na lësh pa argëtim. Oh. Stopoje këtë çmenduri pa kuptim se do ish në histori si kryeministri i censurës rrjeteve sociale dhe është qesharake na lër rehat të lutem dil nga jeta jonë. Oh. Dëgjo Xhan, nuk e di tani çfarë je se duket shumë nga emri, duket si një çik si fallco profili, por nuk ka rëndësi. Kjo nuk është censurë, kjo është mbrojtje. Dhe kjo nuk është çmenduri, por kjo është gjëja më e shëndetshme që mund të bëhet. Dhe ajo që ne po bëjmë nuk është që e kemi mbyllur TikTokun një herë e mirë, por e kemi mbyllur, po e mbyllim tani domethënë ditë për ditë po ngushtohet, po ngushtohet, e ke parë që është vështirësuar derisa vërtet këtu. Uh, po ndërkohë me kompaninë TikTok ne po punojmë dhe po presim të na bjerë një plan për filtrat që vendosi për të siguruar fëmijët, për të minimizuar bullizmat, për të futur gjuhën shqipe, për të stimuluar me algoritëm ato uh, programet e reja që ka për shkencën, matematikën etj etj dhe natyrisht edhe për argëtimin. Kështu që lëre mos të dëgjo bufin do hysh në histori kështu do hysh në histori ashtu se bufi për vete e ka kry me histori. Bufi le të rrotullohet nga doj në histori e ka vendos veten në një piedestal me kallama buf kënete. Mos dëgjo bufin, mos shko mbrapa bufit. Se të ha. Këtë ditë them. Po kontribuo të thajmë kënetën. I ke parë ndonjëherë rrugët e fshatrave të qarkut që kërkon votën? Nuk e di për kë qark e ke, po po të them që sa janë ndërtuar rrugë fshatrash në Shqipëri nga qeveria dhe nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe nga bashkitë socialiste në këtë dekadë nuk janë ndërtuar në të gjitha vitet e tjera të marra së bashku. Këtë ta di, e di dhe ta them me shumë siguri. Turp gjithë këta të rinj të merren me partinë, janë të gjithë paaftë se kanë prindër drejtora. Në fakt, ti Kristian është turp për ty që ju futesh dhe i ofendon për një zgjedhje të lirë, në një vend të lirë, në jetën e tyre, njerëzve që kanë një mendim tjetër nga ty dhe që kanë dëshirë ta kalojnë kohën ndryshe nga ty. Ndryshe nga ty që rri këtu në Facebook shan dhe bën kështu emoji me vjellje, ata kanë shumë dëshirë që të kontribuojnë për këtë vend duke u aktivizuar në një parti politike që është partia më e madhe e shqiptarëve. Dhe ty të duket se ata uh, ata duhet të kenë turp se merren me partinë, ty të duket se politika është turp, po në fakt ti duhet dish që politika është krijuar ekzaktësisht që njerëzit së bashku të bëjnë gjëra që të vetëm nuk i bëjnë dot. Dhe asgjë nuk bën dot ti vetëm uh, miku im, uh, sapo uh, ngrihesh nga krevati dhe del nga shtëpia. Jashtë mureve të shtëpisë, ti vetëm nuk ndryshon dot asgjë. Nëse rruga përpara shtëpisë tënde ka nevojë të riparohet, ti nuk e bën dot vetë. Ty të duhet ndihmë. Nëse ka nevojë për ndriçim natën, ti nuk e bën dot vetë. Ty të duhet ndihmë. Nëse. Ka nevojë për kanalizim të ujit, të ujërave. Ti nuk e bën dot vetë, ty duhet ndihmë. Dhe kështu me radhë deri te gjërat e mëdha. Këto bëhen me politikën. Politika është hapësira ku njerëzit bëhen bashkë për t'i dhënë drejtim disa gjërave që të vetëm s'i japin dot. Po mos ishte politika aty, Kristian, nuk do kishte lindur Bashkimi Evropian. Nuk do kishin lindur Shtetet e Bashkuara. Nuk do kishte drejta, liritë e drejtat e njeriut. Nuk do kishin lindur të drejtat e grave, nuk do ishte folur ndonjëherë për barazinë gjinore, nuk do ishte krijuar shteti social, e të tjera, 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 dhe këtë punë ti, Kristian, sot, ose më saktë në botën demokratike e bëjnë partitë politike. Kështu që ata të rinj dhe të gjithë të rinjtë që merren me politikë, pavarësisht se ku hyjnë dhe me dhe ku rreshtohen, janë të respektuar dhe duhet të jenë të respektuar sepse bëjnë diçka që ti nuk e bën. Janë më shumë se sa njerëz të mirë apo njerëz që shohin punën e tyre, po futen dhe në një mision qytetarie. Kuptove, Kristian? Kështu që atyre të rinjve që merren me partinë time, ti ju merr të keqet. Mirë gjënë. Uh, me taksat më shtrenjtë se BE, me ushqimet më shtrenjtë se BE. Uh, të pakontrolluara më keq, me spitalet të privatizuara, po nuk pate lek, të pret kush me dorë, si do futesh në BE. Me gjithë të meta, BE-ja ka ligje, që ju duhet dorëzoni pasuritë që ja keni vjedhur. Unë, unë ti Ruzhdi, Ruzhdi Murgu, uh, së pari njëherë, uh, unë nuk kam asnjë lidhje, ke ngatërruar komplet adresën, po unë nuk të vë faj se je i kënetës ti komplet, uh, derisa flet komplet si këneta, je totalisht i marrë peng nga këneta, nuk kam lidhje unë fare me këto vjedhje që flet ti. Po kjo është një temë tjetër që po e mbyll menjëherë duke thënë je ti duhet ta provosh. S'jam unë duhet të të provoj ty gjë, hiç, as ty dhe as kujt tjetër. Për sa i përket këtyre që si do futemi në BE, po shko pra pyet BE-në. Pse thonë ata që ne jemi pranë futjes në BE, në 2027 ne mund të hyjmë në BE. Pse thonë ata që ne kemi bërë shumë përparim, se ça na kanë kushuri? Ju kemi dalë kushuri nga Dibra ose nga Vlora. Pse thonë ata? Pse e thonë? Dhe sa për taksat më shtrenjtë se në BE, ti nuk e paske fare idenë se çfarë taksash ka BE-ja. Ndërkohë që në Shqipëri, uh, 93% e të punësuarve paguajnë më pak se 10% taksë. Kur, kurse nga, nga paga e tyre, kurse në BE mund të shkosh dhe në 50%. Pra, ti merr pagën dhe 50% ta merr shteti. Biznesi i vogël në Shqipëri s'ka taksë fare, di ti. Nuk ka taksë. Hiç, zero. S'ka as TVSH. Hiç, zero. S'ka në rajon, se në BE nuk bëhet fjalë. Biznes vogël pa taksa. Kuptove? Kështu që uh, ushqimin më shtrenjtë se në BE, po mirë, pse të gjithë ata që vijnë nga BE-ja këtu thonë që këtu është më lirë? Se kam dëgju që ca që thonë, po jo, është më lirë se ata, ore, kur thua më shtrenjtë, domethënë më shtrenjtë, apo jo? Jo, s'është e vërtetë. Nuk është fare e vërtetë. Uh, Edo, duhet ndërtu një fabrikë e dronëve të vegjël, nuk, du, nuk besoj se do të kushtojë shumë dhe na jap mundësi të prodhojmë dron vetëvrasës për ushtrinë tonë. Jo vetëvrasës për ushtrinë tonë. Vetëvrasës që hidhen në erë edhe godasin të tjerë, dronët kamikaze ke fjalën. Ne do ne po po punojmë dhe po ndërtojmë partneritete për të hedhur bazat e industrie të re ushtarake, sepse kjo është koha e sotme dhe brenda mandatit të katërt ne do të kemi bazë prodhuese në Shqipëri. Kemi filluar, kemi filluar punën dhe do të kemi një bazë prodhuese në Shqipëri për automjete ushtarake, për armatime, për dron, do ta kemi bazën prodhuese në Shqipëri. Po këtej nga Vlora, thotë Gjergj Arianit Komneni, emër tamam si vlonjate ka zgjedhur. I ke vaj me atë listë deputetësh që zgjodhe. Unë jam me breza, po si mund të votoj unë për atë listë që ke bërë në Vlorë. Po ti e di që ke dhe në Vlorë një buf kënete kryetar partie. A, më vjen shumë keq që përdor një kategori që i përket kënetës për dikë që është në krye të Partisë Socialiste të Vlorës, që është një djalë shumë i mirë, për cilin unë kam shumë respekt. E para, e dyta, si mund të votosh ti për atë listë, po pse mos votosh ti për atë listë? Ajo është një listë gjithëpërfshirëse. Ajo është një listë e cila është pasqyra e ambicies sonë për të shkuar në Bashkimin Evropian të gjithë së bashku. Për te të majtës dhe të djathtës. Aty ti si i majtë në breza, i ke të majtët nëse si një, atëherë pyet brezat. Cilët janë të majtët në breza që ke në listë? Ke dhe ata që vinë nga e djathta, pa tjetër, se dhe ata janë vlonjate, edhe ju takon pa tjetër një hapësirë në shpinë tonë, kur ata trokasin dhe duan të bashkohen me ne. Kjo është Partia Socialiste, nuk është qëllim në vetë vete, nuk është muzeum Partia Socialiste. Nuk është as skuadër futbolli. Edhe në skuadër futbollit ka përforcime që vinë nga skuadrat e tjera. Por nuk është një botë e ndarë. Partia Socialiste është një mjet në dispozicion të çdo shqiptari dhe shqiptare që do ta përdori për të dhënë një kontribut për Shqipërinë, për të dhënë një kontribut për qytetin, për të dhënë një kontribut për kategorinë e vet shoqërore, për të dhënë një kontribut për gjininë e vet, në rastin e grave dhe kështu me radhë. Kështu që, Gjergj Arianit Komneni, ti do të votosh Partinë Socialiste edhe për një arsye tjetër, për te listës. Për te listës, fare. Ti shkruan PS Partia Socialiste Edi Rama. Vëre kryqin aty, tak, tak. Si minimumin patriotik që duhet bësh në 11 maj për të futur Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Ah. Ujësjellësi në qytetin e Vlorës është në punë e sipër bashkë me kanalizimet dhe për këtë arsye është edhe ajo situatë në rrugë, se më shkruani vazhdimisht, jo pluhuri, jo asfalti, po tani si do bëhet gjitha investim madhor atje? Si do bëhet? Do bëhet pa hapur rrugët fare? Si mendoni ju? Apo është puna e durimit, që s'ka durim në Vlorë? Mendoj se prej komentuesve janë në borderon e PS-s dhe i kërkoj që të komentojnë që të mbajnë vendin e punës. Vetëm diaspora që nuk di pse u largua nga vendi mund të votoj për kënetat dhe pellgjet me ujë kanë të ndënjur që keni krijuar ju të gjithë partitë. Mbaj mirë ata që janë aty, se me 15% të votave bësh kryeministër në Shqipëri. Jo, mor xhan, jo, jo. Pas ke aritmetikën e Lulit, po dhe Luli, edhe Luli hiku nga këneta. E përzun Luli, në fakt, po ç'rëndësi si ka. Mos rrinë kënet, dakord? E para njëherë, PS-ja nuk ka bordero, që ta dish, nuk ka bordero PS-ja, përveç se për një grup shumë të vogël njerëzish që punojnë tek selia. E dyta, diasporën do ta shikojmë në 11 maj. Dakord? Do ta shohësh diasporën në 11 maj. Është regjistruar një pjesë jo e vogël, do t'i shohësh, do t'i numërojmë dhe votat e tyre, pa asnjë merak. E treta, në Shqipëri nuk bëhesh me 15% votave kryeministër ti, Endrit. Në Shqipëri ka 2.4 milion banor, rezident këtu, që janë 2.4. Pavarësisht se ç'të ka thënë kënet aty që kanë ikur 1 milion e kanë ikur 2 milion, këtu janë 2.4. Okay? Dhe këtu, nga ata që janë rezident dhe që atë ditë mund të votojnë këtu në Shqipëri, votojnë më shumë se 80%. Sepse kur thuhet 53, 50, 52, 54, morën pjesë në votim, është lista e përgjithshme. Dhe në listën e përgjithshme janë dhe ata që janë jashtë. Po ata që janë jashtë s'mund të votojnë këtu. Dakord? Kështu që pa merak fare, se që nuk mund të thush ti që bëhesh kryeministër me 800.000 vota dhe 800.000 vota na qenkan 15% e të gjithë, se nuk është 15% e popullit shqiptar 800.000 që ja bëjnë. Aritmetika, aritmetika. Fokusohu në programin tënd, mos bullizo kundërshtarin. Çfarë do të thotë mos bullizo kundërshtarin? Se dhe kjo më është interesant. Ka ca që më shkruajnë që po çaj kryeministri e tje, po si merresh ti duke nxjerr ata bufat, po si flet ti për kështu, po si, po ça të them, unë nuk i them kundërshtarit as kriminel, nuk i them as hajdut, nuk i them as vrasës, nuk i them as bandit, nuk i them as kapoband, nuk i them as narkoman, nuk i them fare unë as këto. Këto janë përtej bullizimit. Këto janë skandale etike. Këto janë turpe me kanun, me ligj e me zakon. Këto. Unë nuk i përdor këto. Keni dëgju, unë nuk hyj tek familja e kundërshtarit. Keni dëgju të shaj ndonjëherë familjarët e kundërshtarëve? Kurrë asnjëherë. Ama atë që shoh, unë e ndaj me ju. Kur shoh një buf kënete, unë them është buf kënete. Kur shoh kënet, ju them është kënet. Dhe kjo është një mënyrë e sintetizuar për të përmbledhur esencën në raport me çka duhet shohim. Jo po se ti kur fillon fushata, jo timon, jo tepsi, është fjala kyçe esenciale. Pastaj, program, po si kemi ne program e çfarë programi, sepse jemi të angazhuar në negociatat me Bashkimin Evropian, kemi objektivat, e kemi të gjitha dhe do t'i ndajmë dhe me ju për arsye të fushatës. Pun, po si patjetër se prodhimi i përgjithshëm kombëtar i Shqipërisë, pra prodhimi i brendshëm bruto, pra gjithçka që prodhon Shqipëria, nuk u rrit dy herë gjysmë me muhabete dhe me këngë, u rrit me punë. Ishte më pak se 10 miliard euro totali i prodhimit të Shqipërisë, totali i gjithë çka prodhon Shqipëria në vit, dhe është sot thuajse 25 miliard euro. Dakord, të ardhurat për frymë nuk u rritën 3 herë, ishin më pak se 4.000, janë sot 10.000 e kusur euro. Nuk u rritën me dajre e me tepsi e me timon, u rritën me punë, u rritën me qeverisje. Po, tani, bufit buf do i themi, ça bullizimi, si bullizim? Buf e çfarë bufi, kënete çfarë kënete, insekte e çfarë insektesh, helme ça helmi, llume ça llumi. Pse i përgjigjesh veç PD-s, thot ky, kur fillon shpërndarje flet vetë, pse i përgjigjem veç PD-s? Unë si përgjigjem PD-s fare, unë s'di ku është PD-ja, unë i përgjigjem, unë flas, apo i las përgjigjem, flas për kënetën, këneta. Aleanca për kënetën madhështore. Dhe jam shumë i prekur që Kujtim Gjuzi, që posedon të vetmen gjë madhështore që ka në atë aleancë, mustaqet e tij, është lënë më njanë. Dhe pa tjetër, jam ndjerë keq kur kam parë Selami Jenisherin, i cili e ka denoncuar koalicionin me fjalët më të rënda dhe është shkëputur prej tij. Pa tjetër, si mos i përmendim këta? Se ne me këta po garojmë. Këta janë qepur Shqipërisë këmba këmbës ka që të viti 1912. Ndryshojnë vetëm fytyrën, ndryshojnë emrin, ndryshojnë temat, po është e njëjta kënet. Është e njëjta kënet, është e njëjta specie që e përndjek Shqipërinë dhe me cilën do mbyllet filmi në momentin që do hyjmë në Bashkimin Evropian. Okej. Unë besoj që po në Lezhë a ke në mendim apo Shëngjin? Në Lezhë kam mendimin që jemi në rrugën më të mbarë të mundshme, se kemi përfunduar një dhe procesin për Milot Balldrenin, firmos edhe kontrata së shpejti, fillon edhe Milot Balldreni. Ndërkohë që projektet që po bëhen nën hyqmin e të madhit Pjerin Ndreu atje, kryetarit të Bashkisë Lezhës, për zhvillimin e turizmit janë spektakolare dhe bregdeti i Lezhës, siç e ka thënë Pjerin Ndreu, se duhet me e citu korrekt Pjerinin, do të jetë si bregdeti i Spanjës. Këtë di të them për Lezhën, ça të them tjetër. Një përshëndetje, përgjigju, ke fol shumë për, prit se më ike, ke fol shumë për shumë qytete tematika, vërtet qëndrojnë, por ujësjellësin e Sarandës, aty po investohemi, po investohemi, është shtuar shumë numri i përdoruesve dhe po investohemi. Jemi, ça thot, ma shumë, ma shumë. Ka shumë. Me fshatin, zoti Rama, e mbajnë vetëm pleqtë. Dëgjo, e para njëherë, filloje njëherë nga Europa. Shko njëherë në çdo vend të Europës, ku do ti, do në Greqi, do në Itali, do në Spanjë, do në Francë, do në Gjermani, ku do. Shko shif një herë atje në fshat dhe numëro pleq dhe të rinj. E para. Se u bëmë tani sikur fenomene që janë të kudondodhura i kemi vetëm ne. Por, nga ana tjetër, nuk është e vërtetë që ka vetëm pleq. Hajde me mua në Divjakë, të të çoj unë aty ku gëlon prodhimi. Hajde me mua në Fier. Hajde me mua të shkojmë në Roskovec. Hajde me mua të shkojmë poshtë në Mursi, në Zarë, në Sarandë. Hajde me mua të shkojmë në fushat e Korçës. Hajde shkojmë në zonat ku ka prodhim, edhe të shofësh ti, janë pleqtë që punojnë atje nëpër ato, apo ka edhe plot të rinj. Hajde shkojmë në Malësi të Madhe, të të tregoj. Hajde shkojmë në Tropojë të të tregoj të rinj që me mbledhjen dhe me paketimin dhe me tregtimin e gështenjave. Kështu që mos kalojmë nga ekstremi në ekstrem. Për Fierin ç'do bëhet, për Fierin do bëhet më e mira, edhe për një arsye tjetër, sepse kemi krijuar infrastrukturën për të dalë në det dhe do bëjmë Fierin që më në fund të gjitha marrin vesh, se din vetëm fierakët, që dhe Fieri ka plazh dhe ka një nga plazhet më të bukura të Shqipërisë. Okej. Ju falenderoj të gjithëve, ngrej rrogat të jetoj njerëzimi o Ram. Oh. Paga për informacion, paga mesatare në Shqipëri e nxjerrë nga INSTAT-i së fundi është 830 euro i dashur. Paga mesatare e përgjithshme, kombinimi i sektorit publik me sektorin privat, 830 euro. Paga mesatare në sektorin publik është 1030 euro. Sot që flasim. Dakor, dhe do ngrihen dhe më shumë. Do ngrihen dhe më shumë. Atëherë, po ju lë, se punë të tjera ju presin, punë të tjera më presin, edhe shifemi gjatë ditës, po e pat Lulin gjëkundi me makinë, ju lutem shumë, bëjni një autostop, edhe të futet në njëri në makinë, mos e lini vetëm, se është shumë më i mirë se ç'duket, më besoni.